Ce pesco! Que pesco! Tem com seu rolo! Não vou lhe mais ir, não estás pesco de bordura para salada italiana! Mune me po, si do tri komentator, është një peshë që vetëm në lëmet e anës së lopit gjinës, që mere do tri kolik, hiqë atë dhe vendon të në Shtë në mrejë, ato se drejtë i kagani do vijë, do t'ja shumë një rohë këma që. Hiqë, hiqë, hiqë. Shota, shota.